Kursimet në bank prej individve, bizneseve kanë shënuar një rritje gjatë vitit të shkuar. Janë 1.43 trilion lek në depozita me një rritje prej 11.4% krasuar me 2020-ën. Ndërkohë, në shoqëritë e kursim kreditit, fondi i kursimeve ka arritur 9.6 miliard lek. Janë sërish më të pasurit ata që kanë më shumë të ardhurat dhe rrjedhimisht edhe para në bank, duke zënë dhe peshën kryesore të rritjes. Për 109.000 persona shtesa shkon me 10.4%, duke u pasuruar edhe më shumë dhe për pjesën tjetër, pra 2.6 milion depozita. Rritja është vetëm 4.8% në total, ose e thëmë ndryshe 1.11 trilion lek. Në raportin Agjencisë së Sigurimit të Depozitave thuhet se pjesa më e madhe e tyre kanë kursime minimale apo dhe thjesht një llogari të hapur në bank por pa para. Kjo që vihet re është gjatë vitit të kaluar ka pasur një rënje të depozitave të sigurueshme në lek dhe rritje të valutës, kryesisht euros. Kështu, sipas dokumentit, kursimet e siguruara në valutë kapin vlerën e 716 miliard lekëve, kundrejt 642 miliard lekëve që përbëjnë depozitat në lek. Gjatë vitit 2021, ecuria e depozitave të individve në lek ka qenë pozitive gjatë gjithë muajve të vitit, me përjashtim të një rënjeje të lehtë në muajin gusht duke reflektuar shtimin e prurjeve nga emigrantët.